E ndjen gjithmonë mungesën e saj, Mariana Kondi shpërthen me lot. E ndjen gjithmonë mungesën e mamas, Mariana Kondi shpërthen në lot. Nuk shkoj dot as në Vareza. Mariana Kondi nuk arriti të mbante lotët gjatë rëfimit për jetën e saj personale, ku tregoi për mungesën e mamas. Ajo tregoi se ndjen shumë mungesën e saj, ndërsa do të kishte shumë dëshirë që ta kishte pranë për ta përqafuar. Ma mbushte atë shpirtin plot si mua dhe vëllait. Mami, sa e bukur është kjo fjalë. Është ajo që të do vetëm të mirën, kam shumë pishmane, ky është një mesazh që ta dëgjojnë të tjerët, sa është gjallë të dali me to dhe t'i takojmë. Kanë mirësin, butësin, lumë ato që i kanë, unë vetëm ta kisha pak të përqafoja, por ja që nuk është, por është pranë meje, ka thënë aktoria. Mariana deklaroi se nuk shkon në Vareza pasi e ka të vështirë ta përballojë mendimet që i vinë në momentin e përballjes me realitetin. Bëi një gabim që nuk shkoi në Vareza, se nuk e përballoi dot dhe mendoi se çfarë është aty poshtë. Më duket shumë e vështirë, ka treguar ajo.